Gjatë ditëve të fundit, në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës, ka nisur fluksi udhëtarëve që vinë në Shqipëri për festat e fundvitit. Për më shumë detaje, do të lidhemi me gazetarin tonë në Korçë, Gjensil Shkëmbi. Përshëndetje Gjensil, si është situata në pikat doganore? Përse i gjithë ky fluks? Përshëndetje, në fakt vjet re numri në rritje i atyre personave të cilët hyjnë nga toka e lehtë drejt Republikës së Shqipërisë, apo qoftë atyre personave të cilët hyjnë nga Maqedonia e Veriut drejt vendit ton. Të paktën nëse flasim për 48 orët e fundit, për 2 ditët e fundit, absolutisht që ka pasur rritje, të paktën nga ana e pikës kalimit kufitar të Kapshticës, janë afro 6000 shtetas 2 ditët e fundit të cilët kanë hyrë drejt Republikës së Shqipërisë, ndërkohë që për sa i përket pikës së kalimit kufitar të Qafthanës, e cila lidh tokën e Republikës së Shqipërisë me atë të Maqedonisë së Veriut, kanë hyrë afro 5000 persona, ndërkohë që kanë dalë afro 4200 të tjerë. Nëse marrim një shifër të përafrueshme, janë afro 10000 persona, 10500 persona, të cilët këto 2 ditë kanë hyrë drejt Republikës së Shqipërisë, që është absolutisht një numër në rritje në krahasim me ditët e tjera normale të muajit dhjetor, por qoftë atyre ditëve të muajve të tjerë, të cilët hyjnë drejt Republikës së Shqipërisë, janë ata emigrantë, të cilët duan të vinë festojnë me familjet e tyre, duan të kalojnë ditët e pushimit së bashku me familjet e tyre, ndërkohë që përdorin jo vetëm pikën e kalimit kufitar të Qafthanës, por po ashtu edhe atë të Kapshticës, por janë edhe dy pika të tjera kufitare të cilat lidhin Republikën e Maqedonisë së Veriut me tokën e Republikës së Shqipërisë. Bëhet fjala për pikën e kalimit kufitar të Goricës, por po ashtu edhe atë të Tushemishtit. Nuk janë vetëm persona të cilët janë shqiptarë cilët banojnë në Maqedoninë e Veriut, por edhe ata që vinë duke përdorur Maqedoninë e Veriut si tokë në tranzit, por qoftë edhe ata nga Greqia, për shkak se këto dy pika kufitare, cilat unë si përmenda, janë afër me Republikën e Tokës Helene, ndaj në fakt duhet thënë se janë emigrantë ata cilët kanë zgjedhur për të pushuar përsëri, ashtu si vitet e tjera, edhe një herë tjetër afër familjeve tyre në Shqipëri. Gjensil, duke marrë parasysh fluksin që ju sapo thatë, si funksionojnë sportelet nga pala greke apo qoftë edhe nga pala shqiptare? Janë shtuar, ka le të themi marrje masash për përballimin e këtij fluksi? Në fakt, Ledio nuk ka pasur probleme për sa i përket pikës së kalimit kufitar të Kapshticës, aty po punohet me kapacitet maksimale, edhe pse numri vjen gjithmonë e në rritje, të paktën nuk është dita e sotme, data 22 dhjetor, dita ku pritet që të ketë fluksin më të madh, janë datat kryesisht 24-25 dhjetor për festën e Krishtlindjes, por po ashtu edhe për datat 30 dhe 31 dhjetor për natën e ndërimit të viteve, aty ku pritet që të ketë një fluks më të lartë emigrantëve, të cilët punojnë e jetojnë në Greqi dhe kthehen në Shqipëri për të festuar, për të pushuar. Pra, nuk ka trafik të rënduar, nuk ka radhë në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës, ndërkohë që më problematike paraqitet situata në pikën e kalimit kufitar të Qafthanës, e cila lidh, siç e thash edhe më parë, Republikën e Maqedonisë së Veriut me Republikën e Shqipërisë, për shkak se të paktën burimet bëjnë me dije se pala maqedonase nuk po punon me kapacitet maksimale, të paktën kështu thon burime nga ana e Ministrisë së Brendshme në Maqedoninë e Veriut, ata cilët bëjnë me dije se ka mungesë personelit, ka mungesë të punojnësve të policisë, të cilët kryesisht funksionojnë për pjesën e kontrollit, edhe pse nga ana e kryeministrit Trama, apo ashtu edhe kryeministrit Kovacevski në Maqedoninë e Veriut, vetëm përpara disa muajsh u konkludua marrëveshja bilaterale me dy qeverive për sa i përket one stop shop. Çka do të thoshte se do të ishte kalimi më i lehtë, por me sa duket nga ana e Maqedonisë së Veriut mungojnë personeli, mungojnë punojësit e policisë, ndaj edhe aty ditën e djeshme, mbrëmjen e djeshme kryesisht ka pasur goxha radhë, ndërkohë që problematika vijon tjetër edhe ditën e sotme. Gjensil, cilat janë ditët me më shumë fluks? Ditët e javës apo fundjava apo ditët me shumë? Po. Në fakt, të paktën sipas komunikimeve që un kam patur me anën e subjekteve të hotelerit, turizmit, jo vetëm në qytetin e Korçës, por në gjithë në të 6 bashkitë e qarkut të Korçës, bëhet me dije se jo vetëm fundjava, por gjatë gjithë këtyre ditëve, pothuajse gjithë hotelet, gjithë restorantet janë të rezervuara kryesisht me ata shqiptarë të cilët kthehen nga emigrimi, por ka edhe nga ata të cilët janë rezident nëpër shtetet e huaja, kryesisht në Greqi, në Itali, në Gjermani, por po ashtu ka
edhe nga ata cilët vinë për ditë të gjata, për të kaluar më tepër se 2 javë në Republikën e Shqipërisë, ata cilët jetojnë e banojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kryesisht rezervimet vinë nga shqiptarët të cilët jetojnë jashtë, por duhet pranuar se ka edhe nga ata turistë të cilët kanë zgjedhur që natën e Krishtlindjes, por edhe natën e ndërimit të viteve, ta festojnë kuqezi, ta festojnë në tokën e Republikës së Shqipërisë. Kryesisht janë vendet jo vetëm qyteti Korçës, po kryesisht turistët e huaj i sheh më tepër në Dardh, në Voskopoj, në zonat rurale, në zonat malore, në Pogradec pak më pak kryesisht janë vëllezërit tan kosovar, ata cilët kanë rezervuar në Pogradec, ndërkohë që për sa i përket Kolonjës dhe Devollit janë kryesisht turistët e aventurës, turistët polak, gjerman edhe çek, ata cilët kanë rezervuar në këto vende, ndërkohë që për sa i përket Korçës janë kryesisht shtetas shqiptarë, cilët ose vinë nga shtetet e huaja për të qëndruar 2 apo 3 ditë në Korçë, por ka edhe nga ata cilët jetojnë në Shkodër, në Vlorë, në Durrës, në Tiranë, por edhe në Elbasan, të cilët vinë për të kaluar fundjavën 1, 2 apo maksimumi 3 ditë pikërisht në qytetin e juglindor, në qytetin më të madh juglindes së vendit, në Korçë. Çfarë ofron Korça gjatë festave të fund vitit? Çfarë organizimesh do ketë gjatë datave 24, 25, por edhe për fund vit? Në qytet. Në fakt janë me 10 aktivitete të cilat bashkia e Korçës bashku me Qendrën e Artit dhe Kulturës kanë rezervuar. Data sot është 22 dhjetor, ka patur me 10 aktivitete të cilat janë zhvilluar. Jessica Polo është ditën e sotme në sheshin e pazarit të vjetër, në ditën e nesërme Ardianët në orën 6 në zonën këmbësore, ndërkohë që Rubin Kaso në orën 7 në sheshin e pazarit të vjetër. Në datën 24 dhjetor do të jetë DJ Alex në orën 11, pra në mëngjes në sheshin e pazarit të vjetër, ndërkohë që grupi Na Rock është në datën 24 në pazarin e vjetër të Korçës. Vijojmë me grupe muzikore, nuk e di sa kemi kohë për t'i përmendur të gjitha, kemi. Nuk është nevoja t'i përmendësh gjithë me emër, por thjesht na bëj një përmbledhje të gjithë organizimeve që do zhvillohen. Aktivitete nuk ka. Aktivitet nuk ka vetëm në dhjetor, po ka edhe në ditët e para të janarit. Bashkia e qytetit të Korçës është kujdesur që ata turistë të cilët do të vinë, do të darkojnë, do të drekojnë, nuk do të gjejnë vetëm serenatat nëpër restorantet e famshme të Korçës, por do të kenë mundësi për të shijuar ndryshe DJ, muzik rock, por një nga aktivitetet më të veçanta është ajo e datës 24 dhjetor në teatrin Andonza Koçajupi, aty ku në skenën e këtij teatri të famshëm do të ngjiten muzikant pas një lloj instrumenti për të kënduar a capella këngët më të famshme shqiptare, pra pas një instrument, këngëtarët do të këndojnë bashkë me publikun, jo vetëm ata, por do të këndojnë me ta edhe publiku a capella, vetëm me zërat e tyre melodioz, nga një nga dirigjentët më të famshëm kosovar, ndërkohë që duhet thënë se do të ketë edhe komedi, ku do të veshti, do të ketë koncert tre tenorë, do të vijë një grup nga Selaniku, Kori Harmonia, ndërkohë që për ta përfunduar do të jetë absolutisht qershia mbi tort, Kori Lira, Anderi Kombit, në datën 30 në orën 7 në skenën e teatrit Andonza Koçajupi për të kënduar këngët të cilët jo vetëm korçarët, po gjithë shqiptarët i dinë dhe i këndojnë. Të falenderoj Gjensil për të gjithë këtë përmbledhje që na solle.